Që ky kali jem është i vitit 2025, 700 kubik. Pjesën e ulsës e ka me nxemje. Ti bëj thirrje edhe krejt shoferave të kerreve, me kqyr pasqyret pak më shumë. Shënjestër.net. Motori jam është CF Moto, MT700, është i vitit 2025, 700 kubik, 68 kuaj fuqi, është i mirë për udhëtime më të gjata, bën edhe off-road ka pak me hi me të. Që ky kali jam, se ta jap ndjenjen pak edhe të kalit që jetë të kaleru. Ka këgja desene ekstra, dhe më thonë, sidomos për çmimin që e pagun, merë shumë ma shumë se sa që pagun. Në dorëzat i ka me nxemje, pjesën e ulsës e ka me nxemje, që tu crash bars, që tu hekrat në brojtës, senzorat e gomave tregojnë edhe sa bar i ki për momentin, dy gomat, tregojnë se çfarë temperature janë, ka ABS, ka traction control, ka dy modat vozitjes, dhe më thonë standardin edhe off-roadin. Për neve që jetojnë në Prishtinë, për një me është lehtësim i madh jetësor, motorri. Normal i ka rreziqet e veta këto, ne nuk po them, po me një kujdes më të shtum, me pajisje, sidomos helmetën, unë se voziti pa helmet kur. Në momentin që dal, sidomos kur dal pi qytetit edhe pi autostradave në për rrugë malore, unë aty ketë shkrina, dhe me thonë. Ta jap mundësinë motori për me i pa do pamje, të janë nis prej Kosovës e tutje, do pamje që si ke pa. Unë ju kisha bu apel krejt juve, sidomos të rive që filloni me vozit motor, që mas pari me u regjistru në autoshkolla, me marrë lejen, me majt urt, se për një me mësën, edhe tjetra mos vozitni as një moment qoftë as 100-200 metra pa helmet. Njëkohësisht ju bëj thirrje edhe krejt shoferave të kerreve, me pas kujdes shumë të madh për neve motorista, nuk po lypëm kurrgjë, veç me pas kujdes me kqyr pasqyret pak më shumë, sidomos në qytet ose kur të kyçni ndaj rrugës e diçka, se mundni me u bo shkaktar për me shpëtu jetë. Shënjestër.net.